çfarë do të zgjidhim ne me këto zgjedhje dhe kush është debati që duhet bërë në çdo shtëpi. Nuk do të zgjidhim me këto zgjedhje dhe është absurde dhe e kotë që të hyjmë diskutimit sa është çmimi dritave. Këtë nuk e ka as kompetencë, as përgjegjësi dhe as mundësi për ta trajtuar bashkia. Dhe me radhë një sër çështjesh që shqupi i ngre thjesht dhe vetëm për të ushqyer pakënaqësinë dhe për të nxitur drejt një konfliktualiteti të pakuptimt zgjedhësit në këto zgjedhje që në fakt janë për çerdhen, për kopshin, për shkollën, për hapësirat publike, për pastërtinë, për ujin e pishëm, për kanalet ujitëse, për kanalet kulluese, për transportin e kështu me radh. Prandaj dhe debati në familje duhet bërë shumë thjesht. Nëse kemi një fëmijë të vogël, i cili ka nevojë të ketë një çerdhe apo një kopësht që mungon, ku do ta çojmë votën për të pasur çerdhen dhe kopshtin që i duhet fëmijës tonë? E megjithatë, duke pasur kandidat të përbashkët, pa dallim 100% të përbashkët në të gjithë territorin, të dyja partitë tona, ashtu si të gjithë partitë e tjera të koalicionit, do të kërkojnë edhe votat për listat e tyre në këshillat bashkiake. Dhe natyrisht që ne do të kërkojmë votat për Partinë Socialiste, duke shkuar derm-der, lagje-m-lagje, zonë-zonë, nga qendra e Durrësit deri në fshatin më të largët,